Ndërsa ne i kthemi një aktiviteti tjetër, që vërtet është me interes për juve dhe për neve, bëhet fjalë për filmat më të mirë kosovar, që nga dje e deri të premten, pra do të shfaqen, deri më datën 18 qershor, është bëhet fjalë për kineman Jusuf Gërvalla, ku do të shfaqen këta filma, dhe është fjala për... Po bëhet pra një retrospektiv e Kosova filmit, e po ipen filmat më të mirë të kohës, si që është Lejpuri me 5 këmbë, Proka, Gjurm të bardha dhe Lis Era dhe Lisi. Pra këta janë filmat që do të shfaqen në këtë javë, ndërsa ne në linje do të kemi, do të bisedojmë pra me Valton Markun, i cili Valtoni pra është koordinatori programeve në kineman Jusuf Gërvalla në Pej. Dhe ja ku për shofim me... Shofim mysafirin tonë kështu nga mënyra online, mënyra virtuale. Mirë se na erdhe. Përshëndetje nga kumali të gërënavën e të rrimë në dhe të kujtë të kuaj. Atëherë, Valton, si kemi penë, sot nisim kështu me këtë pytjën e thjeshtë, për të ma pasaj për të futur edhe në pytjët e tjera dhe për nga të reguar për programin e kësa jave që pëmbohet në kinemani së të rëvala. Kur pandemija ka fillu me uzre, produktet ma e mirë, për shkak të verës, marit kam filluar gjelbrimin, dhe shtane në kënë marit së vërgala kemi njës në aktivitete me prezent më të marë fizikë. Dhe dje ishte filmi Era dhe Lisi, pra që nisi këtë javë të retrospektivës Kosova filmit? Po, dje kemi njësur një aktivitet që kemi titullu retrospektivë Kosova filmit, e gjithë ideja prapa ka qenë kështu me i këthy disa filma që janë njerë zakonisht transishëm edhe në nivel kinematografik, po edhe kështu si kualitet. Dje kemi pas Era dhe Lisin, e kemi shfaqë në dofë se këj film është një prej filmave që mas shumë t'i është shiku për gjatë historisë së Kosovës. Dje kemi pas e kemi shfaqë prapë. Qëka ka qenë kështu diqka e bukur që ka ndohë për gjatë këti aktiviteti, ka qenë edhe pjesmarja e Sahit Kokovit, i cili në atëko shumë mosh, duke që 22 vjeqare ka qenë asist kamere, e për më tepër, Sahiti përthuj se është i vetëmi nga gjithë ekipa realizuse e këti filmit që kam betë gjallë, diskutimi i realizum pastaj në moderimin e Durem Abdullahut, kanë duhet kështu detaje, te për të lezeqme, te për interesante, cilat do të kenim të interesuar i do të kenë mundësi që nga java tjetër të shojnë edhe kështu të gjirume përmes platformave tonë virtuali që i kemë. Dhe patët publik, do më thënë tje, nisim barë me publikun. Në fakt, na i ku zëri? Unë i farë traume për ambientet e mbyllura, po si do qoftë, besë që me kohë publiku vjen e rritët, duhet të kemi pratë të pandemija, kështu i kanë zitë një pak ma shumë me dashë këtë hapsinën e hapën, le themi. Sigurisht që pas shfaqjes e filmave, të cilët pra do t'jenë Lejpuri me 5 këmbë, Proka, Gjurm të bardha, do t'ket edhe diskutime pas çdo shfaqjes e filmit. Ndodhë sigurisht edhe tje, do t'ndodhë edhe sot dhe në ditët në vazhdim. Po, sot prej orës 18 kemi shfaqjen e filmit Lejpuri me 5 këmbë. Pas shfaqjes e filmit do të kemi edhe një panel, do të kemi tëftuar mjeshtrin në fotografisë Afrim Spahium. Ky panel do të moderohet nga Durim Abdullahu. Panelit zakonisht nuk përzgjasin më shumë se një orë, por si do qoftë, ndonëse ditët mundën me qenë tjallëshme e kështu gjata, panelit e kësisoj të pota japi një farë lecimi për shkak se posjelin kogja gjera interesante të kohës. Po besoj që do diskutohet edhe si ka ndryshuar filmin ndër vite në Kosovë, që do tjetë tem diskutimi. Po në fakt, këtë ka qenë objekt edhe i realizimi këti aktiviteti. Për me ilustru me një shambull djeshëm, kanë kaluar 42 vite që nga realizimi i Era dhe Lisit. Jashtë zakonisht shumë ka ndryshu e gjithë
e gjithë forma e realizimit filmave, tash mundet me qenë për moshën e re, ka gjak shtuj e pa kuptushme, po letë paramendo era dhe lisi është gjiru vëtë me një kamerë, e është shumë interesant me sjellë në atë kohë edhe me pa përparimin edhe teknologjik, edhe kështu në nivel skenarit e shumë qka tjetër. Pa kjo ka qenë edhe ideja që me i tërhek disa paralele që nga jo kohë e deri me sot, me i pa dalimet që pesa me folë edhe për kontekstin edhe politik edhe social, edhe mi krahasu kualitetet pse jo. Dhe Kosova Filmi pra është vendi ku ka lindur filmi në Kosovë, filmi Shqip. Kosova Filmi ka, është një prej shpive botuse që i ka japë ma shumë zo filmit Kosovar. Për neve është një prej institucioneve kështu ma të vlefshme në nivel kinematografik që i kemi. Po edhe Radio Televizioni i Prishtinës, i atëhershëm i Prishtinës, e ka edhe ai rëndësinë e vetë në nivel kinematografik. Po për këta mundur me fol njerëz që kanë qenë edhe punëtor të asaj kohë, edhe partës të këtyre institucionet. Vali, filmat dokumentarë edhe ato vizat e morë që në të Kosova filmit? Që do të marim pjesë? Filmat dokumentarët, po ashtu edhe vizat e morë që janë? Në fakt, për filmat vizatimor të Kosova filmit nuk kam shumë informacion, po diçka që di sigur të është që lepëri me 5 këmbë është i bazuar në një vepër që kryesisht i është dediku fëmijëve, ndonëse realizimin pastaj e kam bërë për të rritur. Dhe me thonë, shumica dhe këtyre filmave që janë realizu e kam pas një farë kështu një farë një farë baze, një farë mështetje të kryesisht libra shquar të asaj kohë. Po besoj për gjithë ata që dëshirojnë të ndjekin këta filma, ju intereson edhe biletat ku mund t'i gjenë dhe a ka ende bileta? Po, bileta ka, biletat mundet me i gjetë qëtë ditë punet, në thëmë brej sotit deri të premten, mundet edhe para shfaqes filmit me i bletet dera, po në anën tjetër mundën edhe prej orës 10 deri në ora 5 në katin e dytë kinemasës së Përvalla. Për ndryshe, bileta ka mjaftueshëm, vend ka mjaftueshëm, edhe duhet me cek çka që është më rëndësi. Panelet në kinemasës së Përvalla mbështeten nga një projekt që u theq Anibab, e që quhet Hapësirat Kulturore të Kosovës. Për ndryshe, në këtë kohë ja vlen njerë zakoni shumë që me ardhë dhe me pa filma kushtimisht vjetër që e më prodhu në Kosovë. Po pra Vali, kështu, ju thatë se Saiti kam beti vetëmi i gjallë të ekipi i filmit Era dhe Lisi. Një përmisim dvogën nga se realizatorja e programit tonë, është Sofie Thaçi Havolli ka punuar në atë film. Nështë adhe jenë djeni? Ndështë adhe për e më rëksi, po të më dërë vetëmi. A dhe njerë? Për korekësi, po të në dërtë vetëmi. Dërtë vetëmi? Po, në dërtë vetëmi, okej. Sigurisht dhe Sofia në ndonë shumë kujtime. Po, pra, edhe në spekon shumë. Po, mërë, dile e mirë presin këto ditë. Atërë, Sofia, po të thrasin t'i është pjesë e këti paneleve, sigurisht që do të mbohen pas shfaqës së filmave gjatë këtyre ditve, pra deri më... Dhe redatë në 18, pra do të shfaqen filmat më të mirë të asoj kohë, kohës o ardhë pra të Kosova filmit, kur edhe ka lindur filmi shqiptar. Valton, atërë kemi diçka tjetër për në thënë rrëth këti organizimi, apo ne këto mund të mbyllin bisedin së bashku, e kush do që mund, dhe sigurisht do t'ishte mirë dhvi edhe t'i ndje këta filma në kineman Jusuf Gërvala, atje në pej, ku edhe po shfaqen. Aktualisht nuk kam kur gjo me shtu, po më duket që i përmledha gjitha, për ndryshe ju falenderoj, edhe ju mirë presin pej. Falimderit, Voli. Falimderit.